do të jetë pjesë e qeverisë. Do të ulësh me qeverinë. A çfarë do të bëni me Taksën? Do të jetë pjesë e qeverisë? Po. Po. Çfarë do të bëni me Taksën rrugore që është 5 euro me pagu? Po, sigurisht e kemi thënë që do ta heqni. Nuk duhet të ketë tramës mes Shqipërisë dhe Kosovës. Domthon pse kjo të bën mirë fakt aty? Po, pa tjetër. Se ti ki burë nga Kosovë. Po, i bëjnë mirë të gjithëve. Sigurisht, neve po se po. Të gjithëve ata që e duan Kosovën, edhe të gjithëve ata që e mendojnë që ne jemi të fort bashkë me Kosovën. Më të fort bashkë me Kosovën. Dhe më dhëtë a egi? Për mua po. Vi ma letë. Për mua po. A të ka shku me anja në herë me u këty prapë si moderatore? Ku më mirë për gjemë vetën të reonën, në partija, apo si moderatore? Am ka shkuar mëndja. Mëndja të shkon në shumë vënde. Me gjitha të, unë jam shumë e knaqër në këtë pozicion që nuk më lë shumë kohë të mendoj, me thëmë të drejton, duke qenë edhe një nën e 2000-ve të vejgjër, një bashkëshorta, tashmë edhe në politikë, është shumë vështirë që të mendosh për gjërat tjera, nuk e kohë. Me gjitha të, unë mund them që i kam gëzuar dhe shijuar të gjitha gjërat që kam bërë, edhe të qenit moderator, edhe të qenit në politikë, kështu që përsa ko do ndihem mirë, do jem këtu. Ku po jeton për moment? Po jeton në Tiranë. Do të thonë, e ke lënë Zvicrën për Tiranë? E kam lënë Zvicrën për Tiranë. E ka lënë bashkëshortin?